Të bashkohemi të gjithë kundër kësaj të keqje që po shteron lëndën tonë kombëtare, kombin tonë, po shkatërron Shqipërinë. Sot është një ditë që çdo qytetar të shprehë zemërimin e tij në sheshin e dinjitetit, e guximit, e misionit. Ndaj dhe edhe një herë ftesa ime për mbarë shqiptarët, në një uragan të fuqishëm që Tirana nuk e ka parë nga 91-shi, të bashkohemi, të bashkohemi për të firmosur së bashku fundin e këtij regjimi dhe fitoren e të ardhmes sonë, fitoren tonë. Faleminderit. Berisha, pak orë para tubimit, policia e shtetit ka njoftuar se nuk e merr përsipër zhvillimin e tubimit për shkak se mund të ketë akte dhune. A keni një koment dhe a mund të na zbuloni sot në këtë ditë simbolike të fortë për Partinë Demokratike, do ketë ngujim në shesh apo jo? Komenti im është ky. Narkopolicia të ruaj, të ruaj, të kryej detyrat se zyrtarët po arratisen, po ja mbathin. Po ja mbathin. Si mit. Çfarë mendoni ju se janë arratisur vetëm, është arratisur vetëm Agaçi? Janë arratisur dhjetra të tjerë. Një komshi e Lubis më thot ka 3 ditë që nuk vjen në shtëpi. Unë nuk them se është arratis. Por komshia se s'e shef. Shpreh shqetësim. Ku është, thot? Sikur jam unë komshi i tyre. Pra, po, absolutisht. Pra kjo është preokupimi. Sidoqoftë, i bëj thirrje organit të akuzës të bllokoj provizorisht të gjithë pasaportat e zyrtarëve që kanë dosjen SKAP. Pa përjashtim. Sepse largimi absolutisht kudo që shkojnë do t'i gjejnë. Por është një akt shumë, shumë, shumë i turpshëm. Ja mbathi Agaçi. Ja mbathi Agasi. Drejtora që s'ja u di emrat. Ka një fugë masive nga administrata. Për sa i përket asaj që thonë ata, rendin protesta është paqësore. Ne organizojmë vetëm protesta paqësore. Dhe ne kemi platformë këtë. Se po të donim ne, po të mos e kishim, nuk thonim ne protestë paqësore. E ke dëgjuar në për takime më thonë mua, pse e thua paqësore? E them se e kam bindje unë atë. E kam platformë atë. E kemi platformë ne. Ne jemi opozitë demokratike. Opozita nuk ka bandit siç ka të tipit Proda dhe Sokol Bishka. Nuk ka në gjirin e saj kriminel si ata. Trafikant, vrasës. Ndaj dhe ky është një akt provokacioni i rëndë i tyre që nuk ka asnjë impresion. Opozita do të vazhdojë gjer në fitore të plot dhe këta mi që po ikin do të kapen kudo që të jenë. Ja u them unë. Ja u them unë. Se të vjedhish 13 vite qytetarët shqiptar dhe momentin kur merr vesh se lëshu flet arresti, ja mba dhe ikën. Absolutisht. Së pari, Korrupsioni do shpallet krim i rëndë. Së dyti, së dyti, largimi do shpallet një krim që dyfishon dënimin, në mos trefishon dënimin. Çka do thotë do kalben gjithë vitet e mbetura atje në burg për këtë largim që bëjnë. Po. Mora përgjigje, do ngujoheni sot në shesh, do qëndrojë protesta e opozitës? Skenari është atje. Do jeni aty dhe do ta ndiqni me shumë vëmendje. Lajmëruat protestë paqësore, do thotë që nuk do keni molotov për të hedhur sot në protestë? Tani, këto që thoni ju, këto janë, nuk i organizon Partia Demokratike. Pse shifni ju ato inskenimet e Ilirian Prodës që i pregadisin në zyrat e policisë dhe japin si foto, nuk i han kush ato. Protestën e fundit ishin policia që hidhte mjete piroteknike kundër opozitës. U kap ajo me filma. Me filma u kap. Kishte edhe eksponent Partisë Demokratike bashkë me disa persona të jo, cilët... Jo, eksponent, asnjë eksponent. Nuk keni hedhur molotov? Kishte ndonjë të zemëruar që hidhnin ndonjë shashka, ndonjë fishekzjarr, ajo është punë tjetër, por nuk ishin pra asnjë nga. Pra ju distancoheni nga çunat e molotovit? Urdhëroni? Ju distancoheni nga ata persona që hedhin molotov në protestën tuaj? Ne kemi protestë paqësore, kjo është. Çfarë do të ketë ndryshe kjo protestë nga protestat e tjera të opozitës, zoti Berisha? Do jeni aty dhe do t'i ndiqni vetë risitë e saj. E kanë në dorë qytetarët. Zoti Berisha, ndërkohë që ju sot protestoni në Tiranë, kryeministri Rama ndodhet në Uashington. Si e patë ju takimin e djeshëm në Bordin e Paqes, edhe me presidentin Donald Trump, me të cilin pati jo vetëm një shtrëngim duarsh, po edhe një bashkëbisedim? Edhe një herë? Si e patë ju dje takimin e kryeministrit Rama me presidentin? Siç e panë gjithë shqiptarët. Siç e panë gjithë shqiptarët. E panë. Kaq mund të them. Nuk ishte, atë mund të them. Ishte takim ndërkombëtar i Bordit të Paqes, Shqipëria në hallin e saj të madh, nuk kish me kë të përfaqësohej, masi harami është skllav i Edi Ramës dhe nuk ashtu, shkoi Edi Rama dhe ju e patë vetë. Ju e patë vetë. Domethënë, i keni vetë parasysh njoftimet që kishte bërë përpara, e përby, që këto këtu, aty, e kështu, ashtu, e patë vetë. Pyetje tjetër? Pret shumë pyetje. Me 20 shkurt, 91.